femër që del në për diskoteka, është njëri keq. Është njëri keq një femër që del në për diskoteka. Ti ke thonë. Po ti ke thonë. Ti ke thonë. Ti ke thonë. Është një femër e keq që dikush që del në për diskoteka. Përgjigjen asojna. S'ja ke kthy as përgjigjen asojna. Për fjalor ti mu. Ti nuk mundesh me ditë unë çfarë fjalori unë e përdori jashtë. Ti nuk mundesh me ditë. E më pa prindët e tu e din shumë mirë që shfol ti. Çfarë do të thotë kjo? Çfarë do të thotë kjo? Ti, ti e ke thonë. Ti dhe sa ja the. Ti e ke thonë. Ku e di ti që? Çka është? Çfarë do të thotë? Se çdo njeri jashtë sulma ndryshe si këtu. Mu familje, njeri jashtë mos ma përmend mu familje. Çka ti ku e din ti unë çfarë fjalori për ka fol për familje? Ku e din ti? Ku e din ti? Çfarë ki qef po fjalori unë gjithë kur fol po kuptohet. Po pse? Çfarë fjalori? Çfarë fjalori? Çfarë fjalori përdori jashtë? Ku e din? Çu është tu? Po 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 kuptoj. Çaki, çaki, çaki. E pse ki qef mu çun ka? Ku e din ti? Çfarë fjalori përdori jashtë? Kush u ka fol? Kush? Kush? Unë e thash, mos më mbak tu kishte djalë, je nuk përmend një fjalë kurva në sa nuk e përmend këtë fjalë. Që ta sane po tha, mos më mbak që si ke përmend ta sane kur. Mos mos më fol kështu. Që din çish fol. Ti po thu mu që jashtë po apo apo ti po ka të që jashtë po apo ti nuk je vetja këtu. Ti kush ta përmend? Jo bre, kush kush ma ke përmend? Kush po the? Familja jote din shumë mirë çish fol jashtë. Kush? Kush? Çka shokë tu? Shokë tu. E që tash, veç pak, Bornia, Bornia të mas një javë afeta? Po do të me di. Bornia të mas një javë afeta, jo veç po të dit. Bornia të mas një javë afeta, a qka? E pse s'po ke thotë që ato fjalë? Që tash, që tash po me the. Hajt poshtë, mirë është, që tash. Hajt.